Zilbonja, përshëndetje, mirë se vini. Përshëndetje. Ju jeni një hosimir i politikës italiane dhe doja që këtë bisedë të ditës sot me së bashku ta nisni me lajmin e ndarjes nga jeta të Silvio Berlusconit, një personazh shumë të njohur, një politikani karriere prej shumë vitesh në Itali. Fundi një epoke e ka konsideruar shtypi italian vdekjen e tij. Si keni parë ju këtë figurë të rëndësishme italiane, një biznesmen i suksesshëm, politikan i suksesshëm? Këto janë këndë vështrime, nuk janë vetëm këta. Ju thotë shtypi italian edhe, ndërko që shtypi italian, po dhe botëror, vënduke drithijet e personajit. Janë tre kryeministra që ka Italia më të njohur në kuptimin e edhe kohë gjahtësis. Njëri është Andreotti, Giulio Andreotti, i Republikës parë. I dyti është Craxi, edhe i Republikës parë, edhe i treti është Berlusconi që ka inauguruar Republikën e dytë, kështu e qënë ata. Të tre kanë pasur probleme të rënda me drejtsinë, për shembull. Edhe Berlusconi ka pas probleme të rënda me drejtsinë. Është një... Unë kam qënë gjithmonë kritikë. E kam parë Berlusconin si një model... Jo thjesht duke konsideruar Italinë, po si një model për Shqiprinë, dhe si një model të keqë, dhe kur mendoj rrugën e keqë, si pas meje, që ka marë Shqipria, i kam dhënë gjithmonë edhe një faktor të rëndësishëm të fqinjësisë me Italinë, që në ka ofruar modelet. Dhe për mua, Berlusconi, në thelbin e vetë, është modeli politikanit ku bashkohen tre pushtetet që në një demokraci duhet jenë ndara. Pushteti politik, pushteti ekonomik dhe pushteti mediatik. Berlusconi është ai që nga pushteti ekonomik i fillimit, me parat dyshimta, që janë marrë vesh edhe sot se si ka siguruar, akuzat janë për bashkëpunim me mafja, ka ndërtuar një pushtet mediatik, Mediasetin, dhe nga ky pushtet mediatik, zbritin fush, shendo in campo, i thonë italianë. Në skuadrën e Milanit. Po zbritin fush në politikës dhe u bë politikan, kryeministër. Ka pasur, analizat janë të ndryshme. Përgjithsisht, Italia ankohet që ka një gjendje jo të mirë në krahasim me të kaluara, edhe ky ka pjesën e vet. Një edhe si politikan që në një farë mënyre është autobiografia e popullit vet, në kuptimin se ai përfaqëson atë italianin që nuk do të jetë i lirë nga shteti, nga taksat, nga që do të furbo që pasurohet, që s'pakumton, në i farë mënyre, kuj hapja i dha shumë apsirë këti italianit, duke qënë dhe vetë i tjilë. Pështu që vështrimi im është kritikë për Berlusconin, ndonë se vdekja gjithmonë e një gjë që ti pengonë fjalë të këqia, por ama nuk mund ndrosh mendimin sepse tjetëri ka vdekur. Qëfar pasoj është do të cilë ndarja nga jeta e ti, për politikën, për edhe për shëqërin italiane do të cilë? Po, unë nuk mendoj që aji ka... Normal është fundi një epoke. Në thelbin e vetë, Berlusconi është fillimi një epoke, epokës që në përëndim mund konsiderohet epoka ku politikanët fillojnë e bëjnë gjithë një më shumë menagerë të interesave ekonomike, në rastin e ti a i ishte edhe direkt, edhe ekonomike, dhe më thënë, më shumë se sa vizionar të një tardme, një epok ku partit bëhen gjithë një më shumë personale, sepse a i kishte një parti personale, Forza Italia ndërtua mbi paradhe ti, mbi gjithë shka, dhe jo një parti demokratike në kuptimin edhe traditës që kishte Italia më herët, dhe më thënë, lideri, parti lider, në përëndim, kanë filluar dalin shumë
në bazë vite 90. Disa e quajnë fillimi i populistëve, sepse lideri midis karakteristikave tia ka dhe atë lidhjen direkt me popullin. Kure populizmin për këtë e akuzojnë që lideri del dhe s'ka nevoj për strukturat dhe ndërmjetme, po ka një lidhje direkt komunikim me popullin, si që bënte Berlusconi, për shembull, kontrat me italianët në televizion të Bruno Vespa, edhe firmos, firma, domthonë ju premtoj këtë popullit, dhe firma, si ka mbajtur në fakt, po, ato premtime, po. Ky është, konsiderohet fillimi i populizmit që ka vazhduar me fjalë, me Trumpin, për shembull, e tjera, edhe në Europë, sot përgjithsisht partitë janë shumë të tepër parti lider, dhe edhe kjo është një nga të këqijat që shoh unë edhe që si influencë për në Shqipëri, që ne kur dolëm takuam këtë lloj fryme, këtë lloj modeli. Dakor, partia e Forca